Basha u dhejgjë banorët e unazës së re dhe ka një mesazh tronditës për të dhënë. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marrë pjesë mbrëmjen e sotme në protestën tashmë rekord të banorëve të unazës së re, të cilët kanë dalë të protestojnë si çdo natë tjetër kundër shembjes së banesave të tyre. Në fjalën e tij, Basha foli dhe për situatën politike në vend, nuk shkohet në Europë me një kryeministër ajdut. E keqja e madhe ka zaptuar Tiranën. Shqipëria si Europa është një si urdhëresë shenjë për PD-n dhe këtë gjë do ta arrim vetëm kur të largohet Edi Rama. Policët i shërben një ajduti kronik si Rama, shteti korruptuar nuk nis hetime ndaj Ramës që do të gllabëronte 40 milion euro me projektin e unazës së madhe. Shprehet Basha para banorëve. Ditët e fundit janë shoqëruar disa protestues banor të kësaj zone pasi me ndryshimet e bëra në kodin penal, kushdo që bllokon rrugën duhet arrestohet edhe në rast dënimi rrezikon deri në 3 vjet heqje lirie.